Të nderuar shikues të TV Dibra News, mirëdita dhe përshëndetje nga unë Fatmir Zhuzhi, ju flasim drejt për drejt nga stadiumi Liri Ballabani i qytetit Burrelit, ku sot luhet java e 6 e kampionatit kombëtar të futbollit për kategorinë e parë dhe do të ndeshet derbi Qarku Dibër, Burreli dhe ekipi Korabit Peshkopijës. Skuadrat kanë zbritur në fushën e lojës me këto formacione. Burreli aktivizon Dani në portë, më poshtë Fetat, Dexhona e kapiteni i ekipit, Mensa, Bianco, Hoti, Mlugja, Ramgo, Luciano, Arnold dhe Gjabrahimi. Të gatshëm për teknikun Samuel Nika janë Goca, Gjaka, Koka, Rapi dhe Silva. Ndërsa ekipi Dibran që drejtohet nga Alfred Delialisi aktivizon këta futbollistë me Hidri në portë, më poshtë Kurti, Wells, Gjika, Zeqiraj, Mziu, kapiteni Kitlao, Dreo, Henry Reqi, Marku dhe Morina. Të gatshëm për Delialisin janë Haka, Sina, Goga, Reqi, Gega, Tepshi, Kuka, Bocka, Lajthia dhe Spahiu. Ndeshja gjikohet nga kryesori Eral Demira nga Pogradeci, mendimsat e tij Devi Tafaj nga Tirana dhe Anduel Laska po nga Tirana, gjyqtari 4 Giuliano Baci Laqe, vëzhgues Petrit Braja Tiran, delegat Justin Bespalla Shijak. Skuadrat kanë zbritur në fushën e lojës dhe pritet nga qast në qast filloj takimi ndërmjet këtyre dy ekipeve. Ndërkohë që me mua në koment do të jetë edhe kolegu im zoti Abdullah Dushku. Ndërmjet Burrelit dhe Korabit, top vendas të Burrelit ishte pikërisht Gjabrahimi, një lojtar që ka luajtur me ekipin e Korabit largimit topit nga ana e portierit të Gjika, një futbollist i ardhur nga skuadra e Luzit të Kavajës, Wells. Një top i kthyer mbrapa nga futbollistët e Korabit. Është përsëri Gjika, qendërmbrojtësi i skuadrës së Korabit, një top i kthyer mbrapa për tek Mehidri, Wells. Ka gabuar në pasim futbollistët e Korabit, janë pikërisht skuadra e Burrelit në këtë tentativë aksioni, ja dhe Mlugja kërkon një top atje numri 2 Bianco. Dhe kemi të bëjmë me këtë goditje dënimi në favor të skuadrës Korabit, ishte një ndërhyrje e gabuar të njërit nga futbollistët e Burrelit, duke shkaktuar një faull në sulm. Është kapiteni Mziu, ai që do ta shkelmoj këtë goditje dënimi. Dexhona. Përsëri është kapiteni i skuadrës së Burrelit Dexhona me topin zotrim, ka pasuar atje për tek Mensa. Ramgo. Harkim brenda zonës. Ishte një tentative numrit 99 Luciano që goditi me kokë për skuadrën vendase të Burrelit, por topi ka kaluar komplet pasirën e portës pa shqetësim për portierin Mehidri.
Ka shkelmuar me Hidri këtë top nga rivënja fundore, ka një tentative Taulant Marku dhe Kurti. Rivënja anësore për skuadrën e Burrelit ishte pikërisht Morina, ai që nxori topin në këtë rivënje anësore. Rivënja anësore për skuadrën e Burrelit. Është 5 minuta lojë kanë kaluar nga kjo sfidë. Burrelit 0, Korabit 0, tjetë rivënje anësore për skuadrën matjane, duke ju afruar portës e Mehidrit është numri 2 Bianco, ai që do ta kryejë këtë rivënje me duar. E kryen me shpejtësi. Ka një ndërhyje të gabuar të qendërmbrojtësit të Uallse dhe goditje dënimi në favor të skuadrës Burrelit pranë zonës rrepsisë, kufit të zonës rrepsisë. Pranë topit është numri 10 Mellugja dhe kapiteni Degjonaj. Siç duket, Mellugja do ta ekzekutojë këtë goditje dënimi për skuadrën e Burrelit. Është vendosur dhe muri nga mbrojtësit, nga futbollistët e Korabit. Mellugja e ka goditur këtë top brenda zonës, ka larguar mbrojtja e Korabit për momentin, megjithatë ndjekin aksionin futbollistët e Burrelit, ka larguar përsëri njërin nga futbollistët e Korabit dhe mundohet atje numri 14 Ndreu që të largojë topin, por e ka ndërzuar shumë shpejt futbollistët e skuadrës e Korabit, duke vadhuruar futbollistëve vendas të Burrelit. Është Degjonaj me topin zotrim. Një top për tek Arnold. Degjonaj përsëri. Mellugja. E top i kthyer mbrapa për tek Mensa. Përsëri është Mensa me topin zotrim. Mundohet të nis atje dhe sulmuesin Xhebrahimi, por ka larguar Ndreu. Mundohen në skuadra Korabit bante Henry Reçi të dalë këtë aksion nga Emaj, ta vazhdon aksioni skuadra Korabit. Është Reçi, tenton të fusë një top brenda zonës, por ka larguar mbrojtja vendase për momentin dhe mundohet të dalin në tjetër aksion që e kanë në topin nga krahu i djathtë i tyre, por një top tepër thellësi atje për sulmuesin Xhebrahimi që ka përfunduar drejt në duar të portierit Mehidri. Kje ka nisur me shpejtësi, është kapiteni Mziu, e ka kthyer akoma më mbrapa. Është dhe Gjika. Ka gabuar atje njëri nga futbollistët, ishte pikërisht Laho ai që ka gabuar në këtë pasim, dhe rivënja anësore për skuadrën e Burrelit është Bianco, ai që do ta kryejë këtë rivënje. Mellugja. Harkim i topit nga ana e numri 8 Ramgo për skuadrën e Burrelit, por një top që përfundon në duar të portierit Mehidri. Ishte Ndreu në dy luftime, njërin nga futbollistët e skuadrës e Burrelit, dhe kemi të bëjmë me një top që u takon futbollistëve të skuadrës vendase të Burrelit. Bianco, si gjithmonë
në krahun e majt. E ka kryer është dhe Hoti në dy luftime qendërmbrojtës që ka fituar dhe të drejtën e kësaj goditje dënimi, ishte një faull në sulm i shkaktuar nga Hoti. Goditje dënimi tani për skuadrën e Korabit është pikërisht kapiteni Sokol Mziu, si gjithmonë për të shkelmuar këto goditje të lira. Ka pasuar Togasi për tek Taulant Marku, tenton portën, rëmui brenda portës, por largon me vështirësi mbrojtja e Burrelit, vazhdon aksioni i skuadrës Korabit, është Ndreo, një top i dhënë atje për tek Zeqiri, futje top brenda zonës, ka larguar mbrojtja për momentin, vazhdon skuadra Matjane duke larguar topin me vështirësi, tjetër gabimi tyre dhe janë përsëri futbollistët e Korabit, është Taulant Marku, nga e djathta ka një tentativë të skuadrës Korabit, por kemi të bëjmë me goditje këndi për skuadrën e Korabit, vjene para goditje këndi për skuadrën e Korabit dhe e para gjithsej në këtë sfidë. Atje ka vajtu si gjithmonë kapiteni Sokol Mziu për të shkelmuar këtë këndore, të gjithë futbollistët ndodhen në zonën e portierit Dani. Harkim brenda zonës, por ka një faull në sulm dhe topi u takon futbollistëve vendas pikërisht portierit Dani. Ramgo për skuadrën e Burrelit, një top i kthyer mbrapa për tek Arnold. Ky ka pasuar për tek kapiteni Dexhonaj, mundohet të nis atje Mllugjen. Përsëri është Dexhonaj. Mensa luajnë me pasa të shkurtra futbollistët e skuadrës së Burrelit. Janë një top i gjatë atje për Mllugjen, ka shmangur për momentin Kurtin, tenton atje dhe numri 2 skuadrës vendas e Bianco, por largon me vështirësi. Portieri Mehidri ishte i pari rrezik në portën e Korabit. Është Henri Reqi ai që mundohet, por topi më parë ka dalë jashtë vijës ansore dhe kemi të bëjmë me rivënie ansore tani në favor të skuadrës së Burrelit. Mziu
dhe bëri një rikthim të ekipi Korabit. Largon mbrojtja, tenton dhe Gjika, por një top i dal nga ana e tij në rivënie anësore që u takon futbollistëve të skuadrës vendase të Burrelit. Bianco. E kryen këtë rivënie është Gjika përsëri me kokë që e largon këtë top në dy luftim me sulmuesin Gjebrahimi. Bianco përsëri në rivënie me duar. Largon Marku. Ja dhe kapiteni Mziu një top për Morinën. Mes dy futbollistëve dhe rivënia anësore për skuadrën e Korabit ishte një ndërhyrje e numrit 11 Hoti, ai që largon topin nga via, nga fusha. Është Kurti e ka kryer, ja dhe Ndreu gabon në pasim. Ramgo do ta shkelmoj këtë goditje dënimi për skuadrën e Burrelit, një top i kthyer mbrapa për tek Dexhonaj, përsëri Ramgo, top i kthyer akoma më mbrapa për tek portieri Dani. Largon Kurti me kokë. Mëllugja. Ramgo. Bianco. Mensa. Minuta 18 të nderuar shikues, këtu në Liri Ballabani gjithçka është e barabartë. Burrelit 0 dhe Korabi 0, një lojë barabartë nga të dy skuadrat, pa rrezikuar seriozisht portat respektive deri në këto 18 minuta lojë ku gjithçka është e barabartë si në rezultat ashtu dhe në lojë. Tani kemi të bëjmë me këtë rivënie anësore për skuadrën e Burrelit në krahun e djathtë të sulmit të tyre. Kryet dhe kjo rivënie, marrin futbollistët e Korabit, një top atje për Kurtin, shikon përpara, ka nisur Taulant Markun, që ka shqetësimin e njëri ndër nga futbollistëve të skuadrës vendase. Ka gabuar, ja dhe Gjika zgjidh gjithçka duke mbyllur korridorin, duke marrë këtë top, shikon ku ta pasojë, megjithatë kërkon top Taulant Marku, kërkon dhe një top re që një arkim brenda zonës, grushton Dani me vështirësi, ndjekin aksionin futbollistët e Korabit. Goditje dënimi tani për skuadrën e Korabit në rrethin e mezit fushës ku jemi afruar minutës së 20, gjithçka vazhdon të jetë e barabartë këtu në Liri Ballabani. Burreli 0 dhe Korabi 0, është Ndreu tani me topin zotrime, ka pasuar atje për tek Gjika. Ndreu. Wells. Zeqiri, një top për Henry Reqin. Kemi bëjmë rivënie anësore, pasi më topi më parë kishte dalur jashtë vijës anësore. Rivënia anësore tani për skuadrën e Burrelit. Ka larguar atje Zeqiri me kokë. Ja dhe Kurti. Marku.
Kurti përsëri tentoni, është Laho që i pat të gjitha mundësit për të dërguar topin në rrjet, por nuk i arriti pasi topi ishte më larg se ana e Lahos dhe kështu rezultati vazhdon të jetë i pandryshuar 0-0 këtu në Liri Ballabani. Është Ramgo. Futje to për Gjebrahimin, tenton porta boshatisur. Largojnë futbollistët e Korabit për vështërsi, mund të kishte ndryshuar rrjedha e lojës, por numri 99 Luciano nuk përfitoi nga ky gabimi skuadrës mbrojtësve të skuadrës Korabit dhe kemi të bëjmë vetëm rivënje anësore për skuadrën e Burrelit në krahun e majta, atje ku është Bianco që e kryen dhe vjen goditja e parë nga këndi dhe për skuadrën e Burrelit. Pranë topit për ta shkelmuar këtë goditje këndi është Mëllugja. Zëvendës kapiteni i skuadrës e Mëllugja. Një harkim brenda zonës, largon mbrojtja Korabit, është Reçi në dy luftime, një ndër nga futbollistët e skuadrës pikërisht me Hotin, ishin në dy luftim, dy numrat 11 dhe goditje dërimi në favor të skuadrës Korabit pasi Reçi u pengua nga ana e Hotit. Si gjithmonë kapiteni Sokol Mziu. Topi kthyer mbrapa për tek Mehidri. Ja dhe Gjika. Largon Taulant Marku. Ishte Morina, ka kërkuar një top nga ana e Kurtit, pason, por nuk ja ka arritur për momentin, tentativ dhe zhbllokohet rezultati këtu në Liri Ballabani. Ishte pikërisht Laho ai që zhbllokon rezultatin në Liri Ballabani. Derbi qarku Dibër Burreli 0, Korabi 1, është Laho fitori i lojit. Minuta 23. Ka nisur loja të përsëri të nderuar shikues me një aksion të skuadrës së Korabit, por ka një ndërprerje të lojës pasi është dëmtuar një futbollist i skuadrës Korabit dhe ka vajtur pranë tij dhe kryesori i këtij takimi Erald Demiraj, por është quar futbollisti dhe goditje dënimi në favor të skuadrës së mike nga Peshkopia ekipit Korabit. Si gjithmonë kapiteni Sokol Mziu. Ka marrë vrull, e ka goditur këtë topë, largon mbrojtja vendase dhe tjetër këtë rivënje anësore për skuadrën e Korabit. Zeqiraj e kryen këtë rivënje me duar, largon përsëri mbrojtja vendase, tenton dhe Gjebrahimi, mundohet të nisë atje Ramgon, por një top të për thellësi që përfundon në këmbët e portierit Mehidri. Ki ka shkelmuar me njëherë,
Tjetër aksioni Korabit është penguar, gjyqtari lejon avantazhin, gjithçka thotë është drejtë, topin e ka Hoti për skuadrën e Burrelit që ka fituar dhe të drejtën e kësaj goditje dënimi dhe vjen dhe kartoni i parë i verdhë. Ciao. Pone pani me filin, shkoj zoni për një. Qa, pani. Është Hoti që është ndëshkuar me karton të verdh. Shkënuim këtë goditje dënimin nga skuadra vendase e Burrelit, ato bredazorët që ka përfunduar drejtë në duart portierit me Hidri duke nisur me shpejtësi, ndërkohë që për pak qaste ja kaloi me linjen kolegu tim Abdullah Dushku në transmetim. Jam me topin zotërim, jam futbollistët e Burrelit, shohim aty mbrojtësin në Mensa, i cili ka pasuar prapa për ke kapiteni Det Gjonaj dhe ky më thellësi ka kaluar mesin e fushës, por janë lojtarë Dibran, ata që zotërojnë mesin e fushës. Dhe tani nis aksioni për skuadrën e Korabit. Ja tek pranë zonës ka goditur aty një nga futbollistët, ishte Morina dhe është portieri Sinan Dani, ai që ka pritur nga të bukur këtë goditje të Morinas. Jam me topin zotërim, jam përsëri Matjanat. Ne jemi minutën 26 të takimit, vazhdon rezultati 1-0 për miq nga Dibra. Ja aksioni Burreli. Aty ishte brenda zonës një nga sulmuesit e Burrelit, Hoti, dhe aty kishte edhe një prekje nga Mensa, por gjyqtari ka vazhduar lojën dhe me topin zotërim janë futbollistët e Burrelit. Përsëri Këmbgulës kërkojnë golin e barazimit. Ja tek janë me topin zotërim. Përsëri Matjanat. Ja tek shojmë aty është edhe Arnold, ka pasuar prapa, edhe një Matjanat, por thyet ky aksioni Burrelit dhe janë Korabi që nis aksionin me Morinon. Morina ka kaluar mesin e fushës, por aty janë Matjanat që nuk shojnë, është Mensa që me duar ka pasuar kapiteni Det Gjonaj. Ja, kapiteni nuk ngutet, vazhdon në qarkullon topin aty në harkun e mezit fushës. Ja të shohim edhe italianin Bianco, dhe topi ka dalë jashtë zhvies anësore, i prekur për herë të fundit nga futbollistët Matjan. Me topin zotërim janë Dibranët, është Kurti, Rail Kurti, ai që do bëjë rivonin me duar. Ende nuk është dhënë sinjali nga gjyqtari Demiraj, megjithatë ja është dhënë, aty është futbollisti me ngjyrë Luciano, që ka pasuar përsëri rivonin anësore për skuadrën Dibrane. Edhe një herë numri 2 Kurti, Taulan Marku mundohet që të kap këtë top, por i lartë për të dhe topi ka dalë jashtë zhvies anësore. Tani radha i takon në skuadrës Matjane. Ja një harkim, aty me kokë ka pastruar zonën numri 2 Kurti, i vëmendshëm. Ja dhe Marku kërkon të hik një mburimit të futbollistit të Det Gjonaj, nuk ka mundur dot, Det Gjonaj ka nxjerr topin jashtë zhvies anësore dhe rivonia anësore për skuadrën e Korabit është afruar disa metra pasi ka kaluar mesin e fushës. Përsëri rivonia anësore. Skuadra Matjane kërkon të mbuloj 1-1 futbollistët e Korabit, nuk kërkon hapësira, pasi ashtu e psoi dhe me golin. Ja, Taulan Marku me kokë ka pasuar për ke Morina, i cili lëviz nga njëri krahun tjetër.
kapiteni Mziu. Edhe njëherë futbollistët e Korabit në aksion. Ja të këshojmë Gjino Zeqiraj, që kërkon të jap një krosim, por aty preket nga mbrojtësi Burelas, dhe Mensa kërkon të largoj topin, e ka larguar në qendrën mezit fushës, por kapiteni Mziu me kokë ka kaluar në aksion skuadrën e Korabit. Kurti në një ndërhyrje dy luftim me lojtarin e Burelit me Lugja. Megjithatë matjanët kanë dalë fitues. Kanë këtë rivonje në gjithë fushën e tyre. Tek shohim si gjithmonë Donald me Lugjan, një lojtar veteran që ka luajtur edhe në superiore me ekipin e Ignatius. Ja ka dhënë një top të gjatë aty ke Luciano. Është Bianco ai që ka kryesuar, por Xhebrahimi i zon në pozicion e shloje. Nuk e ka parë veten Xhebrahimi dhe nuk e priste atë top të gjatë dhe ka gjetur i zbuluar. Rivonja do tjetë për portierin me Idri, i cili kërkon të bëj këtë rivonje offside. Jemi në minutën e 31 të takimit të Boreli Korabi, vazhdo rezultati 0-1 me golin e shënuar, me super golin e shënuar më mirë të themi të Redon Laos në minutën e 23. Ishte një kombinim i bukur aty i Kurtit, që pasoj ke Morina dhe ky dha një asis për Lahon, edhe ky në gjysmë rrofishat e dërgoi topin në rjet, duke kaluar skuadrën e Korabit në epërsi, që kjo epërsi vazhdon akoma kur ka kaluar 32 minuta lojë. Kemi një lojtar të skuadrës Dibrane të dëmtuar në fushë dhe pritet të stafi mjekësor, ndoshta nuk ka nevojë. Është ngritur lojtari, ishte Morina, dhe ka dhënë topin e diskutueshëm gjyqtari Demiraj. Janë niset në aksion në skuadra e Burelit. Mensa kërkon të krosoj. Ka shqetësimin e një mbrojtësit të Korabit. Me Lugja, në mezin në ballore me zonën e rrepsisë. Edhe një herë Mensa, krosim i shtrirës, por i paprekur nga askush, dhe topi do të jetë për portierin Jurgen Meidri. Portieri Dibran do të bëjë shkelmimin e topit, e ka vënë ndosur në vendin e ridërgimit dhe aty ka pasuar shkurtëzi me futbollistin Ndreu. Edhe njerë dhe Gjonaj ka larguar, Kurti lejon që topi dalë jashtë vjesatësore, pasi është në favor të tij dhe do bëj rivonin me duar. Ja ka dhënë një top për ke Taulant Marku, por aty ka shqetësimin e italianit Bianco. Rivonja përsëri i takon skuadrës së Korabit, Kurti. Edhe njerë me kokë aty ishte numri 6, Laho, Redon Laho. Një futbollist që ka ardhur nga Luzi këtë sezon tek Korabi. Duhet të theksojmë se skuadra e Korabit ka 19 afrime këtë vit, po thuaj se është një skuadër krejtësisht e re nga ajo e sezonit kaluar. Kanë mbetur vetëm kapiteni Sekon Mziu, Skënder Lilaj edhe Taulant Marku. Pra të tjerët janë lojtarë të rinj që kanë ardhur këtë sezon. Ja me topi zotrim janë futbollistët e Burelit. Një top drejt zonës, aty ka larguar Gjika me kokë. Tentoj dhe njerë futbollistët e Burelit, është Luciano, por thyet ky aksion i Burelit dhe nis aksioni për skuadrën e Korabit. Ja tek shohim Reçin, Hernan Reçi, por ja ka marrë topin futbollisti Matjan. Vazhdon skuadra e Burelit. Kërkon të ikë të gjithë, nuk fiton asgjë, pasi kur mendon që t'i kalosh të gjithë, dikush do të dalë të pegoj dhe kështu ka ndodhur. Futbollisti Matjan në vend që të pasonte, tentoi për vete dhe e la të lirë aty. Ishte Gjika ai që largoi topin. Dhe tani rivoni i takon skuadrës të Korabit, gjithmonë Kurti, pranë vjes salsore, do bëj rivoni me duar. Ja Marku me kokë, edhe njerë Morina. Ka larguar aty Bianco. Përsëri topi për skuadrën
Korabit, kur ka kaluar mesin e fushës, janë gjysmë fushë Matjane, Kurti. Kur jemi në minutën e 35 të takimit, vazhdon 1-0 për skuadrën Korabit. Ja një top i bukur për Kelaho, i cili tenton të ik një nga mbrojtësit të Burrejlit, por aty është Hoti ai që ka larguar dhe niset aksioni për skuadrën e Burrejlit. Edhe njerë Matjana në aksion, por thyet nga kapiteni Mziu, cili ka larguar topin. Është një ndërhyrje shumë e gabuar e Gjikës dhe kartoni verdh. Me të drejtë gjyqtari Demiraj ka ndërshkuar me karton të verdh për atë ndërhyrje, ndoshta brutale të Gjikës. Megjithëse ka dhe protesta nga skuadra Dibrane, por vendimi ishte i drejtë, mendojmë se ishte i drejtë. Është një faull në rrethin e mezit fushës, që i takon skuadrës së Burrejlit. Kujtojmë se në skuadrën e Burrejlit janë 5 të huaj që luajnë. Është Mensa nga Ghana, Bianco nga Italia, po kështu Arango nga Kolumbia, Luciano nga Uruguay. Pra janë lojtarë të huaj që janë afruar tek skuadra Matjane. Ja një krosim në zonë, ka larguar Mensa. Edhe njëherë futbollistët ka larguar futbollisti Dibran, ishte Wallace. Topin në rrethin e mezit fushës, ja nis aksioni për skuadrën e Burrejlit, krosimin në zonë, aty Xhebrahimi tenton të godas, por mbi travers. Hidri, me Hidri është portieri i Korabit që do godas. Dhe kur jemi gati në 7 minutat e fundit të pjesës parë, linjën ja ka rënë kolegu tonë të nderuar Fatmir Zhuzhi. Është minuta 38 këtu në Liri Ballabani e pjesës parë të takimit ndërmjet Burrejlit dhe Korabit, ku skuadra Dibrane udhëheq në Liri Ballabani me rezultatin 0-1 me gol të shënuar nga Laur minutën 23, ndërkohë që ka dhe një karton të kuq tani ndaj futbollistëve të skuadrës Matjane, pasi ishte një ndërhyrje gabuar e njërit ndër nga futbollistët e skuadrës vendase dhe tani ka një revoltim të tifozërisë se ndaj kryesorit Demiraj për këtë karton të kuq. Proteston ka vajtur edhe drejtues të skuadrës Matjane për të protestuar nga gjyqtari i këtij takimi. Loja është e ndërprerë, të nderuar shikuese këtu në Liri Ballabani pas kësaj ndërhyrje dhe këtij kartoni të kuq, ndërkohë që është ndërprerë loja, do të thotë që skuadra e Korabit në këto 5 javë kampionat të zhvillura, kjo është ndeshja e 6, ka 4 barazime, 1 humbje dhe deri në këto momente që po transmetojmë është pranë fitores së parë për këtë sezon skuadra e Korabit, por duhet thonë që ka akoma minuta për të zhvilluar këtu në Liri Ballabani, të shikojmë se cili do të jetë fitues i kësaj sfide të këtij derbit të qarkut Dibër. Tani kemi të bëjmë me këtë goditje dënimi në favor të skuadrës Korabit dhe pikërisht numri 32 skuadrës vendase Arnold është ndeshkuar me kartonin e kuq dhe tekniku Samuel Nikaj do të luaj me 10 futbollistë në këto minuta të mbetura të takimit. Është kapiteni Sokol Mziu që do të shkelmoj këtë goditje dënimi. Mziu ka pasuar togaze atje për tek Kurti,
ka hapësirë, harkon brenda zonës, largon mbrojtja, pret me vështirësi portieri Dani. Rivënia anësore tani për skuadrën e Korabit në krahun e majt, atje kur do ta kryej Zeqiraj. E ka kryer me shpejtësi, ka gabuar në pasimës Gjebrahimi për skuadrën e Burrelit që mundohet të dalë aksion, pranë tij është edhe Lau dhe kapiteni Mziu duke nxjerr topin në Rivënia anësore që u takon futbollistëve të skuadrës së Burrelit. E kryen atje sulmuesi Gjebrahimi, e ka kryer vetë Rivënia me duar duke kthyer topin mbrapa për tek portieri Dani. Skuadra matjana është në dizavantazh të një goli, pikërisht ishte në minutën e 23 që ekipi Korabit ka shplakuar rezultatin, ka dhe protesta përsëri dhe goditje dënimi në favor të skuadrës Burrelit. Është dëmtuar pikërisht Luciano në një diluftim me kapitenin Sokol Mziu. Ai pesa. Ashumira i nuk është e kam në ngora. Pesa Ashumira. Mëllugja dhe Dexhonaj pranë topit, është kapiteni Dexhonaj, e ka goditur nga pret. Tjetër pritje e Mehidrit, largon një tjetër rrezik skuadra e Korabit, du të thonë që skuadra Burrelit ishte pranë barazimit, po megjithatë vazhdon aksioni skuadrës. Pretendojnë për një 11 metrash teknik unikaj, por gjithçka është rregull sipas kryesorit të këtij takimi Demiraj. Është Dexhonaj që mundohet të nis atje numri 8 Rango. Dhe goditje dënimi është Gjika i dëmtuar. Mehidri është ai që do ta shkelmojë këtë goditje dënimi, ndërkohë që ndëshkohet me kartonin e verdhë tekniku Samuel Nikaj është ndëshkuar me kartonin e verdhë nga kryesori Demiraj për protesta ndaj gjyqtarit. Është shkelmuar dhe ky top nga Mehidri. Rivënia anësore tani për skuadrën e Burrelit, e kryen me shpejtësi futbollistët e skuadrës së Burrelit tentojnë, por ndërhyn atje dhe Kurti. Ka një tjetër ndërhyrje të gabuar dhe tjetër goditje dënimi në favor të skuadrës së Korabit. Është Kurti pranë topit. Ja dhe Mziu, një topi kthyer mbrapa. Ka pasuar për tek Gjika, që ndërbrojtësi Gjika pranë tij Gjebrahimi. Ndreu. Përsëri një top i kthyer nga qendërmbrojtësi Gjika, që ka pasuar për tek kapiteni Mziu i kthyer në prapavi dhe ki për të mbrojtur këtë rezultat të kësaj pjese të parë. Ja dhe Ndreu shikon përpara, fton atje Zeqiraj, brenda zonës është edhe Reqi, por ka larguar mbrojtja, është Mensa që ka larguar për skuadrën e Burrelit. Mbulin përsëri futbollistët e Korabit, e ka ndërzuar përsëri, nuk i ndahet Laho dhe Rivënia anësore tani në favor të skuadrës vendase të Burrelit. Pritet tani edhe minutat shtesë nga gjyqtari i 4 i këtij takimi Julian Baçaj.
Dhe 3 minuta shtesë të kësaj pjese të parë, ku skuadra e Korabit udhëheq në liri Ballabani me rezultatin 0-1 me gol të shënuar nga Laho në minutën e 23 të kësaj pjese. Zeqiraj jeto për Reqin, ka pasuar për tek Morina, por e ka dorëzuar shumë shpejt. E marrin futbollistët vendas. Një top për Bjankon, futet, por kishte një flamur të ngritur, ishte zënë në pozicion jashtë loje, pikërisht sulmuesi Gjabrahimi, dhe topi u takon futbollistëve të Korabit. E ka shkelmuar këtë goditje dënimi pikërisht me Hidri. Marku vazhdon në aksion Marku nga e djathta, por topi ka dalë jashtë vijave kufizuese të fushës dhe shikojmë kemi të bëjmë me rivënia ancore për skuadrën e Korabit, atje ku ka vajtur mbrojtësi krau të djathtë, Kurti e kryen me shpejtësi, ka pasuar për është Kurti përsëri një hakim brenda zonës tentative skuadrës, është Reqi ai që ka humbur një, por më parë kemi të bëjmë me një flamur të ngritur, një pozicion jashtë loje nga ana e futbollistëve të Korabit dhe topi takon portieri Dani të skuadrës Matjane. Ndreu, por me që është Ramgo, ja dhe Mlugja, Dëgjonaj, Mensa, Dëgjonaj përsëri, Rango, Morina kërkon top për Marku nga e djathta, futet top brenda zonës, largon njërin nga mbrojtësit Matjan. Tani dalin në këtë aksion, është pikërisht numri 99 Luciano, nuk i ndatë Gjika, mbyll gjithçka korridorin Gjika duke lejuar topin të dalë jashtë vijës fundore dhe nga këndi sipas kryesorit Demiraj, pasi topi është devijuar nga njërin nga futbollistët e skuadrës së Korabit. Është Hoti, ai që do ta kryejë këtë rivënie, këtë goditje këndi për skuadrën e Burrelit. Të gjithë futbollistët e dyja skuadrave ndodhen në zonën e rrepsisë të portierit me Hidri. Vetëm Ramgo ndodhet jashtë zone. Reqi sinjalizon dhe kryesori Demira mbyllën 45 minutat e para këtu në liri Ballabani me fitoren e skuadrës së Korabit me rezultatin 0-1 me gol të shënuar nga Laon minutën e 23 të kësaj pjese. Pasje pushimit të shkurtër, të nderuar shikues, do jemi përsëri në transmetim të drejtpërdrejt të pjesës së dytë të kësaj sfide. Jo. Çekam bir Shorta, tu hai zitto, tu hai mai zitto. Oh, oh,
Të nderuar shikues, mirëdita përsëri, jemi përsëri në transmetim të pjesës së dytë të ndeshjes për javën e 6 të kampionatit kombëtar të futbollit ndërmjet Burrelit dhe Korabit, që zhvillohet në stadiumin Liri Ballabani të qytetit të Burrelit. Rezultati i pjesës parë është 0-1 në favor të skuadrës së Korabit me gol të Laos në minutën e 23 të kësaj pjese, ndërkohë që skuadra Matjane ka bërë një zëvendësim, është larguar numri 99 Luciano dhe vendin e tij ka zënë Rapo, topin e ka shkelmuar futbollistët e Korabit, ndërkohë që e marrin futbollistët të Vendas, është Luciano me topin e parë të prekur, por mbyll korridorin atje Walls, ja dhe kapiteni Mziu ka nisur Reçin. Një top për Morinën, ka ndërhyrë Melluxha dhe kemi me të bëjmë me këtë rivënje anësore në favor të skuadrës së Korabit në krahun e majtë të sulmit, ku atje është Zeqiraj, ai që do ta kryej këtë rivënje anësore për skuadrën e Korabit. Është kryer dhe kjo rivënje me duar, ndërkohë e marrin futbollistët e Burrelit, është Hoti që ka larguar këtë rrezik, ndërkohë janë futbollistët e Korabit, ishte përsëri Kurti, një topi kthyer mbrapa për tek Gjika, që ndërmbrojtësi Gjika ka pasuar për tek Wilds, ja dhe Mziu, Reçi, Morina, topi kthyer mbrapa, por ka gabuar dhe rivënja anësore këtë radhë u takon futbollistëve të Burrelit, është pikërisht Dexhonaj, e ka kryer me shpejtësi Mziu, largojnë futbollistët, është Hoti që ka përfituar dhe ka fituar dhe të drejtën e kësaj goditje. Dënimi ishte një gabim i njëri nga futbollistët e Korabit dhe goditje dënimi tani në favor të skuadrës së Burrelit në krahun e djathtë të sulmit të tyre është Ramgo. Sigurar fakti që skuadra e Burrelit luan me 10 lojtarë
që në minutat e fundit të pjesës së parë të këtij takimi, pasi ishte Arnold që u ndëshkua me kartonin e kuq nga kryesori Demiraj, është kapiteni Sokol Mziu në këtë goditje dënimi. Ka preferuar të pasoj shkurta se atje për tek Ndreu, Kifton dhe Gjikën. Ndreu, topi kthyer brapa përsëri. Gjika. Cen me topin përpara, preferon të pasojë atje për tek Zeqiraj, por është Mensaj që ka mbyllur. Mensa përsërimet e ka shkelmuar me mjaft forcë për tek numri 7 Rapi, që ka topin zotrim që nuk i dahet Kurti. Gjithçka është e barabartë si pas kryesorit Demiraj, Reqi, Mziu, mundohet të nisë Morinën. Morina me Mëllugjen e 2 luftime fiton duelin për momentin, gjithçka është e barabartë, thot kryesori Demiraj, lejon avantazhin, është Rapo me topin zotrim, e ka pasuar akoma me mbrapa përsëri Rapo, nuk i ndahet Ndreu. Mbyll korridorin atje Gjika, e nisin me shpejtësi përsëri futbollistët e Korabit. Morina në 2 luftim me numrin 2 Bianco. Rivënia anësore tani për skuadrën e Korabit. Është Kurti e që ka kryer këtë rivënje, tjetër rivënje për skuadrën e Korabit. Është kryer dhe kjo rivënje nga ana e Kurtit. Janë futbollistët e Korabit ata që mundohen të i afrohen në portës vendase. Gjika. Mziu. Jeto për Markun në brenda zonës, ka hapësirë Reqi. Vazhdon aksioni, tenton, grushton portieri Dana, tjetër rast i pastër për skuadrën e Korabit për të dyfishuar rezultatin. Ndonse vazhdon aksioni, është Kurti, futje top brenda zonës, arkim me kokë. Topi devijohet, vetëm kemi të bëjmë me këtë rivënje fundore të nderuar shikues për skuadrën e Burrelit, që është feta me këtë topë që mundohet të nisë Gjebrahimin, ka mbyllur atje mbrojtësi, qendërmbrojtësi i skuadrës Korabit Wells, e ka mbyllur korridorin duke larguar topin, mundohet dhe Laho, ja dhe Ndreu, mjaft bukur e mban topin mes 2 futbollistëve, është Laho tani, pason për të kapiteni Mziu. Gabon në pasim kapiteni Sokol Mziu, është Rapo i futur në fillimin e pjesës dytë dhe kjo ka dorëzuar shumë shpejt për tek Mziu. Laho. Ndreu. Një top për Reqin. Në 2 luftim numri 22 feta dhe goditje dënimi tani në favor të skuadrës Korabit. Pranë topit është Mziu, si gjithmonë specialisti këtyre goditjeve dënimi. Ka pasuar tokasi për tek Zeqiraj, futje top brenda zonës, mbyll korridorin njëri nga futbollistët e skuadrës vendase, top për Gjebrahimin, por ka mbyllur gjithçka dhe Gjika duke kthyer topin mbrapa për tek Behidri.
e ka shkelmuar me mjaft forcë për tek Taulant Marku. Është minuta e 65 e 55 e këtij takimi ndërmjet Burrelit dhe Korabit dhe rezultati është 0-1 në favor të skuadrës Dibrane me gol të shënuar nga Laho në minutën e 23 të pjesës së parë të këtij takimi. Është Mëllugja dhe ndërkohë që skuadra e Burrelit përgatitet për një tjetër zëvendësim, jashtë loje është numri 77 Qeleshi, që do të futet në lojë. Është Mziu. Ndërkohë që loja është ndërprerë për t'i ardhur në ndihmë portierit Mehidri. Skuadra Matjane të nderuar shikues ka bërë 2 zëvendësime, është larguar Hoti dhe vendin e tij e ka zënë Qeleshi, është larguar dhe numri 8 Rango që vendin e tij e ka zënë numri 4 Gjaka. Dhe kemi të bëjmë me këtë rivënje anësore tani për skuadrën e Burrelit, është kryer dhe kjo rivënje nga ana e numri 3 kapitenit të ekipit Dexhonaj. Rivënja ka ndruar duar, i takon Kurtit, i Zeqirajt që ishte në krahun e majt, duke kryer këtë rivënje, ja dhe Gjaka, por mbyll atje korridorin Gjika, Gjabrahimi, ka një flamur të ngritur, goli është anulluar, pasi më parë ishte asistenti i parë Tafaj. Mziu, Zeqiraj, ja dhe që ka dribluar Gjakën për momentin, topi kthyer mbrapa për tek Gjika, Kurti, Morina, Kurti përsëri. Ndërkohë që tekniku i Matjanëve Samuel Nikaj, shkodrani Samuel Nikaj ka kryer 3 zëvendësime, ka bërë 3 lëvizje, ndërkohë që Delialisi akoma luan me formacionin që nisi këtë takim duke mbajtur formacionin bazë deri në këto minuta që po transmetojmë që skuadra e Korabit është më superiore si në rezultat ashtu dhe në lojë ndaj skuadrës vendase të Burrelit. Ndërkohë kemi të bëjmë me një rivënje anësore në favor të skuadrës e Korabit që nuk nxitohet për ta kryer këtë rivënje anësore. Është kryer dhe kjo rivënje, një top për numri 23 Morina, por topi u takon futbollistëve vendas të Burrelit. Është Dexhonaj që do ta kryejë këtë rivënje me duar. Wells ka mbyllur gjithçka, duke nisur atje Morinën. Në 2 luftime numri 10 Mëllugja është Morina, harkon për Dazonës dhe është dyfishuar rezultati me anë të Taulant Markut. Zhbllokohet përsëri tjetër gol i shkëlqyer. Ishte Marku ai që dyfishoi rezultatin.
Të nderuar shikues, minuta e 60 e takimit dhe dyfishohet rezultati këtu në Liri Ballabani nga skuadra e Korabit. Ishte një goditje e saktë nga ana e sulmuesit Taulant Marku duke tundur rrjetën e portierit Dani dhe rezultati është 2-0 në favor të skuadrës së Korabit këtu në Liri Ballabani, që futbollistët e Vendas kërkojnë që të ngushtojnë diferencën e golave, ndërkohë që kemi të bëjmë me këtë në krahun e majtë të sulmit të tyre. Është qarkimi topit brenda zonës, por topi ka prekur rrjetën e jashtme të portierit Mehidri, që do ta shkelmojë këtë rivënje fundore. Pranë fitores së parë të nderuar shikues, ekipi i Korabit për këtë sezon, pasi siç dihet ka 3 barazime dhe 1 humbje në 5 takime të zhvillura. Kjo është kampionatit kombëtar për kategorinë e parë dhe skuadra e Korabit ka vetëm 4 pikë, ndërkohë që udhëheq 2-0 deri në këto minuta që po transmetojmë në Liri Ballabani. Ishte Feta ai që tentoi të gotasë portën e Mehidrit, por nuk pat atë intuitën e duhur për të goditur portën siç duhet dhe ishte mjaft e lehtë për portierin e skuadrës Dibrane. Është Gjika, qendërbrojtësi Gjika me topin zotrin. Ka pasuar për tek Laho. Ka ftuar Reçin, që nuk i ndat Feta. Megjithatë Reçi e mban topin. Ka pasuar për tek numri 14 Ndreu. Një top i kthyer mbrapa për tek kapiteni Mziu. Guarlace. Laho, autori i golit parë. Një top i pasuar nga i djathta për tek kapiteni Mziu. Ja dhe Rapo. Dhe rivënja anësore takon futbollistëve të Korabit që nuk nxitohet të mbrojtësi krau të djathtë të skuadrës Dibrane Kurti për ta kryer këtë rivënje me duar. E ka kryer, pasuar për tek Morina. Por ka lexuar gjithçka njërin nga futbollistët e skuadrës vendase dhe goditje dënimi tani në favor për skuadrën vendase të Burrejlit. Ishte një faull në sulmi shkaktuar nga futbollistët e Korabit. Është Degjonaj. Ja dhe Rapo. Vetëm rivënje fundore të nderuar shikues për skuadrën e Korabit, pikërisht për portierin Mehidri, ndërkohë që ja kaloj mikrofonin kolegut tim Abdullah Dushku për pak qaste. Tashmë kur jemi minutën e 65 të takimit të Burrejli Korabi, është ndërlikuar situata për skuadrën matjane, pasi përveç se për luar me 10 lojtar që nga minuta e 40, ajo është edhe në disavantazhin e 2 golave të shënuar nga Dibranët, Lau minutën e 23 dhe Taulant Marku në minutën e 60 pas një asis të bukur të Morinos. Ja me topi zotrin përsëri Dibranët kërkon një tjetër aksion, ja ka nxjerrë të lirë aty Morinën brenda zonës, kërkon të ikë, ja ka gjuajtur, është Degjonaj, kapiteni i skuadrës, që e ka prastruar zonën. Megjithatë ishte një gjujtje tjetër, ishte Taulant Marku dhe portieri Dani priti në pozicion. Tani janë përsëri matjanët. Kapiteni Degjonaj kërkon të hap një lojë.
në drejtim të Mellujgjës, edhe një herë futbollistët e Borrelit. Ja tek shojmë aty është numri 7 Rapi, e ka marrë edhe Qereshi, vazhdon skuadra matjane, por duket e pafuqishme për arsye se, siç e theksuam, po luan me 10 lojtarë dhe nuk është në gjendje që të përballojë këtë korab të mërshëm sot, pasi janë shumë të karikuar dhe të fuqishëm. Shohim një tjetër zonësim në skuadrën e Borrelit, po përgatitet. Shohim jashtë fushë Kastratin me numër 6, Endrit Kastrati. Megjithatë pritet mbarimi i aksionit. Ja topi ka kaluar në qendrën mezit fushës, aty me kokë ka pastruar futbollistat e Borrelit, edhe një herë Dibranov. Ja tek shohim Hernan Recin, ka pastruar prapa ke Judzino Zeqiraj, edhe një herë të Korabit. Shohim Walls, e ka hapur lojën në krahun tjetër ku është Kurti. Përsëri skuadra Dibrane, duket që është dominuese në këto minuta. Ja Walls. Kapiteni Mziu ka gabuar, tek e marrin përsëri Dibranat, Zeqiraj. Por ja ka marrë topin në futbollisti matjan me numrin 4 Xhaka, i cili sapo në prekjen e parë të topit realizoi një gol, por pozicioni i tij ishte i jashtë loje dhe me të drejtë gjyqtari anulloi atë gol të Xhakës. Përsëri skuadra Dibrane gabojnë. Ja tek shohim Fetaj, Patrik Fetaj. Ka pastruar prapa ke Mensa, edhe një herë Qeleshi. Ja dhe Rapi, në aksion skuadra matjane. Ka pastruar zonën aty kapiteni Mziu. Megjithatë, matjanët janë kërkues, por jo me atë ritmin e kërkuar që mund të realizojnë në i gol, sepse Dibranët janë bërë gardë në mbrojtje. Ja tek shohim me topin zotërim janë futbollistët të Korabit. Shohim numër 23 Molina, kërkon të nis aty Herman Recin, por ja ka marrë, megjithatë ka fituar të drejtën e goditjes së lirë skuadra e Borrelit. Ja ka ardhur dhe ndrimi për skuadrën matjane. Shohim numrin 6 Kastrati dhe ka dalë Albi Xhebrahimi, i cili ishte në hije në këtë ndeshje, pasi pritet shumë nga ai, të paktën të shënonte. 3 herë është zënë në pozicion jashtë loje në momentet më delikate. Ja tek shohim kapitenin Det Gjonaj, ka dhënë një krosim brenda zonës, tenton me kohë aty Rapi, megjithatë është pastruar zona. Përkohësisht ja përsëri matjanët, Mensa kërkon të krosoj, ka bërë gjujtje drejt portës, por gjujtja e tij nga 40 metra ka përfunduar mbi me shkërmimin e topit nga i ridërgimit. Tek hapet në krah Sokor Mziu, megjithatë ai ka preferuar krahun tjetër ku është Kurti me topin zotërim, edhe një herë futbollistët e Korabit me Walls për tek kapiteni Mziu. Ky po mrapa tek Kurti, janë treshja e mbrojtjes të Korabit, që me rezultatin e fituar të drejtanishëm janë më të qetë dhe qarkullojnë topin për të fituar dhe minuta. Ja tek shohim Zeqiraj, ka dhënë një top të saktë drejt Herman Recit, por është Mensa, është më fani, është Bianco. Krosim në zonë, Morina dhe gol. 2 herë Morina në tentativën e parë e kapi portieri Dani dhe përsëri Morina nuk shkëputet dhe e shënon. Korabi 3 dhe Borreli 0. E pabesueshme në stadiumin Liri Ballabani, Dibranët të fitojnë me një rezultat kaq të thellë. Ja dhe Irdi Morina tek gëzohet me shokët e tij të skuadrës, ndërsa kokulur shohim futbollistët matjan që do ta nisin për të tretën herë nga qendra. Ja tek shohim Rapin,
ke pika e qendrës së fushës që do bëj shkërmimin nga e topit. Kur jemi në minutën e 70, Korabi ka shënuar dhe golin e tretë. Xhaka. Xhaka me Rioni me duar. Fetaj edhe njerë, por janë dy branët, më të qetë. Patrik Fetaj kroson, portieri me hidri ka hequr një gol të sigurt me atë hedhje akrobatike duke e larguar nga zona e tij. Ja tek tenton aty Xhaka përsëri, por topi i tij është padres. Pritet që të mbaroj ky aksion i skuadrës Dibrane. Për të bërë ndryrimi është Porta Bosh. Çojmë në Reçin. Ja dhe ka gjuajtur është portieri Dani që është kthyer mbrapa dhe ka pastruar zonën. Ishte një tentativ tjetër e skuadrës Dibrane për shënuar një gol të katërt. Duket se skuadra Dibrane e ka vënë përposhtë Borelin dhe priten dy zvendësime. Ndrimet e para që bën skuadra e Korabit, shohim numrin 4, Thina, Del Morina, autori golit tret. Ndërsa Tepshit, shohim ka do zvendësoj. Tepsi ka zvendësuar numrin 11 të Reçin, Herman Reçin, pra trajneri Alfred Delializi, pa heq dy sulmuesit më të mirë të skuadrës së Korabit, Reçi e Morina, që kanë shkëlqyer në këtë ndeshje. Ende nuk ka dalë nga loja. Morina pritet që të dalë nga loja për të nisur dhe kjo golditje këndore për skuadrën Dibrane. Golditje nga këndi, ja kapiteni Mziu ka krosuar drejt zonës me kokë, por kanë larguar Det Gjonaj, kapiteni i skuadrës të Borelit. Mina ja ka dhënë fotografisë. Është minuta 73 këtu në Liri Ballabani, ndërkohë që skuadra e Korabit udhëheqet 0-3 në këtë stadium, pikërisht ndaj skuadrës vendase Boreli, siç e tham, derbi i qarku Dibër, por skuadra e Korabit ka triumfuar deri në këto minuta që po transmetojmë të këtij takimi me rezultatin 0-3 me golet e shënuar nga Lahon minutën e 23 të pjesës së parë. Ka ngushtuar diferencën Marku në minutën e 60, ka dyfishuar rezultatin, ndërkohë që ka trefishuar Morina në të 70-ën. Skuadra Korabit udhëheq 3-0, ndërkohë që topin e kanë futbollistët e Korabit, top për tek Mehidri. Kërkon të nisat edhe Lahon, ka ndërhyrë Det Gjonaj me kokë. Mundohen futbollistët vendas të dalin në këtë aksion, por është Lahon me topin zotrim, e ka kthyer mbrapa për tek Zeqiraj, ja dhe kapiteni Mziu, siç e thamë, i kthyer në prapavin e tij për të mbrojtur këtë rezultat. Është Gjika, ka shqetësimin e njëri nga sulmuesit e skuadrës Batjane, por ka shkaktuar dhe faul. Ishte pikërisht numri 6 i futur në pjesën e dytë Kastrati. Ka tension tani pasi Gjika është i shtrirë në fushën e lojës, ndërkohë që pritet edhe ndihmë mjekësore, atje ka vajtur edhe Kastrati për të parë gjendjen e tij. Loja është ndërprerë të nderuar shikues, ndërkohë që pritet një
këshillim nga kryesori Demiraj. Dhe Rapit. Jashtë lojë është numri 17 Kostika Beçka. Beçka. Feta Gudel. Do largohet Feta dhe vendin e tij do ta zojë Beçka. Është kryer dhe ky zëvendësim, ndërkohë që loja do të vazhdojë me këtë goditje dënimi për skuadrën e Korabit. Me Idri u bën shenjë futbollistëve të tij që të dalin përpara në gjysmë fushën kundërshtare, e ka shkëlmuar këtë top. Tenton Laho me kokë, por mbyllet je numri 4, Gjaka, një top i kthyer mbrapa për tek Mensa. Ja dhe Dexhonaj, kapiteni i skuadrës. Mundohet dhe numri 7 Rapi. Ka larguar rrezikun futbollistët e Korabit, është Taulat Marko, autori i golit të tretë dhe rivënia anësore për skuadrën e Korabit, pasi për herë të fundit është prekur nga një futbollist i skuadrës vendase. Nuk nxitohet Zeqira për të kryer këtë rivënie anësore. Kërkon kapiteni Mziu një top, por ka preferuar ta pasojë mbrapa. Ja dhe Sina. Zeqiraj me kokë, Wilds, Laho dhe rivënia anësore për skuadrën e Burrelit është Dexhonaj, ai që kryen këtë rivënie anësore. Akoma nuk është kryer, ec metra përpara, por largon mbrojtja e Korabit. Ja dhe Mziu ka gabuar, tentojnë futbollistët të vendas. Dexhonaj përsëri, Gjaka, Rapi. Goditje këndi për skuadrën vendase. Topi ka kaluar tër pasqyrën e portës. Dhe rivënie me duar tani është Boçka për skuadrën e Burrelit, që e kryen këtë rivënie anësore. Largon dhe Sina me kokë, ja dhe Laho. Kurti largojnë futbollistët e Korabit. Tjetër është Qeleshi, ai që tentoi. Dhe tjetër goditje këndi për skuadrën e Burrelit është Qeleshi, që ka vajtur pranë këndit për ta shkelmuar këtë goditje këndi. E ka shkelmuar, top që ka përfunduar drejt në duar të portierit me Hidri. Me mjaft qetësi e ka kapur këtë top me Hidri. Ka nisur kapitenin Mziu, ki futje për skuadrën e Korabit. Nimet Spahiu i dalu nga Akademia e Futbol Klub Korabit dhe këtë sezon po aktivizohet me ekipin e parë të skuadrës së Korabit. Një sulmues tipik për Dibranët, Zeqiraj,
Ndërkohë që zëvendësimi akoma nuk është kryer. Me Hidri, një top për Kurtin, me kokë, dhe rivënja anësore për skuadrën e Burrelit që e kryen me shpejtësi futbollistët vendas. Tjetër goditje dënimi në favor të skuadrës e Burrelit që mundohet ta shkelmojnë me shpejtësi, por ka dhe një karton të verdhë, siç duket për Kurtin. Akoma nuk është kryer zëvendësimi nga stafi drejtues teknik i ekipit Korabit. Shikojmë se cili nga futbollistët e Korabit do të largohet. Është kryer dhe kjo goditje, ka larguar Sina me kokë, tenton dhe Gjaka, largon Wells. Mundohet të dalin në këtë aksion skuad futbollistët e Korabit, Zeqiraj. Ndreu. Jashtë lojë është edhe Eris Reqi. 2 zëvendësime do të kryet tekniku Delialisi. Laho. Sina, Tepshi. Gjujni e nga largë. Është Kurti që tentoi një top për tavla të marrë portën jashtë mbitrar. 3 zëvendësime do të kryej tekniku Delialisi. Do të futet Spahiu, Reqi dhe Kuka për skuadrën e Korabit, ndërkohë që të dalin lënë fushë lojës Ndreu, Laho, dhe autori golit të tretë Tauland Marku. Kryet dhe 3 zëvendësimet nga skuadra Dibrane. Ndales të lojës pasi kërkohet ndihma mjekësore për të ardhur në ndihmë 2 futbollistëve të dëmtuar, njëri të skuadrës Korabit dhe tjetri të skuadrës së Burrelit. Nuk është asgjë shqetësuese për 2 futbollistët pasi janë quar në këmbë dhe topin e kanë duar kryesori Demiraj. Është topi diskutueshëm. Pranë topit është numri 4 i Korabit Sina dhe numri 6 i skuadrës Burrelit pikërisht Kastra. Janë matjanët në këtë aksion që tentojnë të futen në zonën rrepsisë së skuadrës Korabit. Topi është devijuar dhe kemi të bëjmë me këtë godit, me këtë rivënje me duar në favor të skuadrës Burrelit. Është qelesh kryer, por ka larguar atje numri 5 Gjika. E ka marrë Kurti.
Ka një prekje të topit me dorë nga njëri nga futbollistët e Korabit dhe goditja një tani në favor të skuadrës vendase të Korabit. Ka fjalë më lush shumë. Ne duhet kabel. Bateria ban kabel, e gjeni në fund. Në kabel. Është vendosur muri i skuadrës Korabit, ndërkohë që 2-3 futbollistë të skuadrës vendase është Degjonaj, kapiteni Degjonaj që do ta ka marrë vrulli, ishte numri 17 i skuadrës matjane që goditi, por topi ka prekur murin, ndërkohë që largon Sina me kokë. Ja dhe Qeleshin e dy luftim me Sinën. Mlugja. Një harkim brenda zonës, por top që përfundon drejtën në duart të portierit Mehidri. Mziu ka kthyer këtë topë mbrapa për tek Mehidri. Përsëri Mziu. Zeqiraj. Kuka. Tjetër tentative skuadrës së Korabit. Mundohet atje dhe numri 2 Kurti, por nuk arriti dot që të kap të topë dhe vetëm rivënje fundore për skuadrën e Burrelit, për portierin Dani. Wells me kokë, goditje dënimi për Korabin, ishte një ndërhyrje gabuar e numri 6 Kastrati. Ja dhe Mziu. Mziu. Kuka, Reçi. Sina, Reçi. Kurti, kaftuar Reçin. Një top për Zeqiraj. Pason për të zonës,
tentojnë futbollistët e Korabit të largon Gjaka me vështirësi, ishte një grushtim i portieri Dani, tjetër tentativë skuadrës së Korabit për të shënuar golin e 4, por nuk ja arriti, ishte ai pikërisht portieri Dani që i mohon golin e 4 futbollistëve të skuadrës së Korabit dhe mundohen tani është Dëgjona, kapiteni i skuadrës vendase që të dalë këtë aksion, por e dorëzojnë shumë shpejt. E kanë marrë përsëri, është Gjaka pranë topit, e ka shkelmuar një top, mundon ta fusë në zonën e rrepsisë, largon një top i kthyer mbrapa nga Sina për tek Behidri. Dhe 3 minuta shtesë deri në përfundim të këtij takimi ndërmjet Burrelit dhe Korabit, ku skuadra Dibrane udhëheq 3-0 këtu në stadiumin Liri Ballabani ndaj skuadrës vendase të Burrelit. Është kapiteni Sokol Mziu, ai që ka harkuar një top brenda zonës, largon njërin nga mbrojtësit e skuadrës vendase, mundon është Qeleshi me topin zotrim për skuadrën vendase të Burrelit. Por Sina mundohet të mbyllë gjithçka në dy luftime me numrin 17 të skuadrës vendase. Megjithatë ka mbajtur topin, fton dhe Mëllugjen, por ka gabuar në pasim. Janë futbollistë e Korabit, Kuka, ai që ka ftuar Zeqiraj. Ky është ngatruar për momentin me topin, por për tek kapiteni Mziu. Areqi, Mziu, Arriva një ansore, kryet nga Gjaka, Qeleshi, pranti është Spahiu, Gjaka përsëri. Zeqiraj ka mbyllur gjithçka duke nxjerrë topin në rivënje ansore. Janë momente drithëruese këtu, ndonë se rezultati është i pastër 0-3 këtu në Liri Ballabani. Pritet vetëm sinjalizimi i kryesorit Demiraj për mbylljen e kësaj sfide, ku skuadra e Korabit po shijon fitoren e parë për sezon. Tjetër rivënje ansore për skuadrën e Korabit është Zeqira, i cili nuk nxiton e kryen këtë rivënje ansore. Areqi, Kurti, topi kthyer mbrapa për tek Gjika, Wells, Mziu, përsëri kapiteni Mziu, topi kthyer mbrapa, sinjalizon dhe kryesori Demiraj për përfundimin e këtij takimi, i kësaj sfide interesante ndërmjet Burrelit vendas dhe Korabit të Peshkopijës, me torën e pastër të skuadrës mike nga Peshkopija me rezultatin 0-3 me golet e shënuar nga Lahu në minutën 23 të pjesës së parë, dyfishon Marku në minutën e 60, ndërsa goli i tretë shënohet nga Morina në minutën e 70. Vjen fitoria e parë për skuadrën e Korabit për këtë sezon të nderuar shikues, ndërkohë që është në kuotën e 7 pikëve pa. O profe suksese.